Oh! That's you. Challengers, stickers. Albanea. Fërëmër për në eja, këvetë sa ka lej mutra të pëdhe qipë sa. Pasharëm për në eja dhe qëtu ja këtë nga të gatë. Par njeri fucking Allah. Njo ka njo. Pësa të shtu me je, do me thonë në. Ja po na continue vlo, ku janë stickerat, hej. Vajtelë t'i glitter. Pa që jebe bëthën e nështë. Thërëm ratat së së gus, o që në i thaj kari, unë në container. Kejt njo ka njo mikë qyra. Let's go. O që e bëne e s'ko heci. Forzë mra. Forzë e karit. Mra vajtelë t'i glitter që jere pëllë. A... Bëne e s'ko s'njo. A dhe këtu të ekipëv kanë qështë gold dhe tripa, a? A, po. Se bash goldi o mheci. Bash që kjo mheci. O që tyherë që të mhec mërë e bënejës goldi. Goldi a jeve shqe. Mës t'i me karë që PGL mërë ovlo. Që jara më s'fulur me këta PGL-in. O! Ta qip. Next time I'll find it a lot of respect. Hi there. Puval Australisa. Shit. Do you have any kjo? What's fuck, man? Not just the challenge, too, bro. So you're more, bro. What's up, I'm more. Chia, no, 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 no. Chuchka PGL is just a lot of bro. Kari po më dhyn kjo së më bekan e e kizine. Pa shara pësi më të situ e di të burë që... Gjitu! Gjitu! Anis, qke e gjitus, qke e gjitus shitët kjo. E blenë e kush. Se... O më loj e bënë e si e qiva në unë, njës, njo e bon. Nice. Njo e bon. Që e gjitu dy. Para më loj e 5-10 i këmë qelë njom ka loj e bënë e. Unë e vejt. Për nej se halon si qira vejt. Forze që dy her, ta që që forze me nëmës. A, dushku që ke vitality. Bëne e nice. O, thyroku njo bëne e. Mës më mbjana naj farë golla naj sen. Nice, dy bëne e omron. Këtë zori më fund ka akon, lëpë ditë fundit zori ka akon. O thuj peci.